Veras, Chivazon, Derinto Pilic, Porcian de Fladieras, Chimon Gide Drangofili, Porcivale Ebrego Dedis, Porcijam Erves Cetare, Porciustima Enetromedit, Giastu, Aju Hayom Citare, Pranda e Prana Doni Fisim, Mari Brego de Marcia, Prenai Goyen Sotro Fisim, Mejut Vesma, Erno, Shibria. Të dashur qytetarë dhe publika e dashur, qytetarët nuk i kam munguar kur, të nderuar të pranishëm, zonja dhe zotëri. Me këto vargje të kolosit të vargjeve të gjuhës shqipe, Gjergj Fishtës, më lejoni të hap këtë mbrëmje koncertale në shërim të festave të nëntorit. Mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur. Nëntori është ky muaj unitar për shqiptarët anëkan botës, në të dobën tonë të bukur na gjen gjithmonë me plot entuziazëm dhe dëshirë të zjarrit për festat kuqezi, sepse ne jetojmë me frymën e kuqezi. Muaji i shenjtë kombëtar ku çdo qytet shqipolet veç flamurit me shqiponja dyqrenare, kështu duke theksuar pak më shumë ndjenjën e të qenurit krenar për vlerat kulturore, gjuhën dhe për kombin të cilit i përkasim. Ky muaj përmbledh shumë ngjarje dhe data historike në vetë, që na bënë të veçantë, ndaj me shumë krenari dhe mburje që në fillim ju uroj festën e alfabetit shqip dhe ditën e flamurit më të bukur në botë. Gëzim. Sot jemi mbledhur këtu në patrullazhin e ansamblit muzikor. Do të kremtojmë sonte tek të nëntor të bekuar që me shumë sakrificash dikur solli unifikimin e 36 margëtarëve të gjuhës tonë shqipe dhe solli lirinë e Mamëteut, Shqipërisë. Ndaj sonte do të festojmë atë të dashurin. Institucioni Nacional Ansambli Muzikor në Republikën e Maqedonisë së Veriut, gjithësisht në Tetovë, si institucioni i ri që promovon diversitetin kulturor në shtetin tonë, trajton dhe kultivon vlerat më të rafinuara të artit muzikor. I themeluar thuajse 2 vite më parë, me shumë entuziazëm, punë dhe përkushtim për kulturën dhe artin, ky institucion paraqet perlën e fundit dhe më të ndritshme në të mozaikut institucional të artit dhe kulturës, që pikërisht këtu në Tetovë do të njihet si shtëpi dhe skenë për artistët e rinj. Sot përpara jush me këtë koncert festiv, po vërtetojmë rëndësinë e institucionalizimit kulturor, i cili padyshim se duhet të shërbejë harmonisë dhe tolerancës shoqërore, si disa nga vlerat autentike të cilat i promovon arti dhe kultura jonë. Ky pallat dhe kjo skenë është shtëpi e dytë për shumë prej artistëve, pavarësisht se cilës branshi takojnë ato. Atëherë ato të aktrimit, muzikës, këngës e valës, apo dhe të vegjëlve tanë nga ku fillojnë ndrimet jetësore të tyre. E këtë mbrëmje do të ketë muzikë nga emra eminent për muzikës shqipe si Javni Mula, Penë Kjakova, Qesi Zadeja, Lorenz Antoni, Rauf Domi e shumë të tjerë. Ne do të fillojnë të mbrëmje të parë sonda, me këtë pjesë të parë, me Portikleta e Elit Zotit nga Okteti Lirikum, Humoreska nga Qesi Zadeja, Margjelën nga Penë Kjakova dhe solist Betim Shabani, Muaj e Bukur Arbëri orkestruar nga Isak Shehu, kënduar nga Leodrin Penulla, Por Mua Pas Ka Kenë Kismet nga Palok Kurti, orkestruar nga Kreshnika Liçkaj, interpretuar nga sopranja jonë që na vën krenare kudo, Besarta Murtezani, Për Ty Atë nga Pjetër Gazi, orkestruar nga Gen Stukiqi, kënduar me dashurin Maestro Jetmir Recepi, Dielli Ka Perënduar nga Penë Kjakova, soliste soprano Besarta Murtezani. Agime Shqiptare nga Avni Mula, interpreton soprano Dajana Malullari Pajaziti, Këto Lule Ramali nga Penë Kjakova, kënduar nga Besarta Murtezani dhe Jetmir Recepi. Dhe pjesa e parë të përmbyllet në fillim të verës nga Fitim Laro, të gjithë këngët të përzjella nga Orkestra Simfonike dhe në dirigjim nga dirigjent Premtim Etemi. Më ngele që tjetër, mbrëmja le të fillojë, muzika ka fjalë.